Do të tregojmë historinë e Rahimës. Kur ka qenë vitin e parë në fakultet. Vitin e parë në fakultet. Hala nuk e ka harru. Po të që, ty sa herë të dashë në ta shu si tekst, po përmdo këtë i ka ardhë keq. I ka ardhë keq gjiza dhe kur e mënon vite, vite ka ngalu. Po të që sa vjetë. Po. Fakultet, vitë parë fakultet që i ka ndodha. Po. A ditë thotë, kisha shkuar më herët në salën. A në kështu mi mshelë syte dhe me imaginu? Jo veç ti. Edhe ju që jenin vetura. Mi mshelë syte? Apo, krejt, krejt. Le të shkaktohet aksident. Për shkak të Rahimës? Le të blokohet me komunikacion, se dhe ma zi komunikacioni, s'ka qa më bloku, se sa që po blokohet s'ka që. S'ka ku blokohet ma shumë. Shtë që? Po, vazhdo. Rahimja, tregon historinë e saj për herë të parë, në vitin e parë. Në shka për herë të parë, a vitin e parë? Po, për herë të parë, vitin e parë fakultet. Ah, oke. Falë. A ditë kishtë shkuar më herët në salën e ligjeratave. Është ora e parë që e marë ligjeratë? Nuk është bash ora e parë, gjizë është ora e 3-4, si janë njëse më bëjë nërvës për njëherë. Po jo, është të kam qef me ditë detajet. Po, pra, vitën e parë, herë e parë, ora e parë, hajtë. Është ora e parë? Ora e parë. Qa është? Së po vinë, në të në këte imaginoj që është... Bash ora e parë për vina? Po. Okej. Okay. E, shkaj ma herët. Shku e parë atë për, kjo. Po, dhe gjizë e parë, shku. 4 herë kalzovët. Jo, së më kalzovët, i thash dita e parë, ora e parë. Po së më thash që kjo shku e parë, së thash e the. E para, o shku ma herët. Qa, po dhe ma herët i vjen e para. Ditën e parë. Po, ditën e parë. Në një moment, kthehem nga dera e salës. E shë dytin të arë, që kjo kënë e para. Po, logikisht. Po dhe, kërë kthehet ka dera. Po, nej, se po, është dhe më falë. Në një moment kthehem nga dera e salës dhe pashë të hynte një djalë i gjatë. Bron. Më tërhoqë shumë vëmendje. A është hira e parë që me ka të rejtë vëmendja kështu qatë? Po, vitën e parë. Vitën e parë. Sja shumë e herë. Po. Më tërhoqë shumë vëmendjen, po direkt ktheva kokën në anën ti. Sëpse shoqja që a kërkoj të më thoshtë të diçka. Po, së paska qenë bashbash? Në s'ka kom bashbash i ditë. Paska pas shoqë? Ja, kjo kom bashk. Pas pak minuta shkthehem dhe shoh që djali ishte ulur te karrika e ngjitur. Më përshëndet dhe më pyet. A ka qenë ulja e parë? Fal këtu karrika të para. Rani para? Po. Jo se a dhe këto sala shumë pi derës që është ajo ulja në mes vjen? Po. Çatë, se më ofër. Okej. Po, fal. Po. Vazhdo. Më përshëndet dhe më pyet për emrin dhe nuk e di se sa sekonda u desh që unë t'i përgjigjesha. Ishta e zën duke ja parë sytë. Thot Rahimja. Rahimja thot që filluam të flisnim dhe duke qenë se profa nuk po vinte, unë një copë tjetër fillova të vizatoja një trandafil. E ndërko po flisja me miku në ri, fatje donte të ishim dhe në një grupë bashkë. Këtë këtojtë grupët fakultetës? Ha, grupët që më po. Ja, a parë shkoj shumë mirë. E para, fafshe. Ama, disë e ka shkujtë. Jo. Shumë mirë. A, shumë mirë. Po, është lajmi ashtu, po mënej kjo është e-maila, mira që si shkruan Rahi. Më duke i tip interesant dhe plot jetë. Një javë më vonë, ai nuk erdhi në shkollë. Po ajo që është veçant, është se unë çdo ditë në klasë, në mëngjes, gjeja një trëndafil të vendi ku ulesha unë gjithmonë. A dhe pse s'ka ardhë ai? Aha. Do më thonë trëndafili ka qenë aty. Unë merja me buseshje. Shë nga interesantë. Po më përqenë të shumë si gjest. Po. Pas një jave, a i vjen dhe nuk më fletë. A, fare. A, është tira e parë që si folë? Po. Po më dohët. Po. U që dita? Po që të bëja? Thot Rahimja. Po s'kes të bësh, Rahimja. Në basi më baron ora e mësimit pres të ikin të gjithë që të mbeqin vetëm ne të dy. A e dënë kërje se student që pëlqeni qikë prat me dalë ketë në fëndjë dërë? A, ti me metë, me fëndë dhe me folë, me bashkë bisedu pak. Po. Po. Por a i delë pa më thënë gjysën fjale. Dalë mërzitur në koridor dhe ledzoj një baner ku ishte shkruar. Dëshiron të jemi bashkë për herë? Shë. Edhe ajo, po të një të reagim se ti. Shë, ka thonë. Shë. Rahimi. Unë u shtanga dhe po dridhësha e tëra. A i s'po bënd të asë një levizje dhe unë instiktivisht i ka drejti. Filoj të qeshte
dhe më tha. Qaj tha, bre, falde mo? Më në nga besi Big Brother me lojnë që ha. A, më falj, po. Qështu e lojnë ata? Po, dhe. Filoj të qeshte dhe më tha. Ha? Zdo na thuash? Unë i thash. Jo po dhe përqafova me sa kisha fuqi. Kaluam 3 vjet bashk. Kanë qenë 3 vjet plot gëzime e mërzitje. Plot sfida, plot arritje. Wow. Plot mbështetje dhe plot lajthitje. S'ke karakter? Jo, jo. Falë, Big Brother ata bërtas. Mos u bëti këto me ma kalzu më më... Jo, bërolin, ajo, ja, dhe Big Brother. Tani nuk jemi më bashk, sepse zgjedhjet që bëm kur ishim në moshën 18 vjeçare nuk janë të duhurat. Por jemi miq shumë të mirë. Dhe unë jam me fat që jeta më solli një njeri të tillë, thot Rahimja. Rahimja. Ma në fund ku ka rahatu. Çdo natë kur lutem, se Rahimja lutet çdo natë. A lutet? Lutet çdo natë. Ai është në lutjet e mia që të ketë çdo të mirë në këtë botë. Faleminderit, thot, nëse e lexon këtë. Kështë se kjo dhuj. Kena lezu të gjana dhe matrona. Po, po. E s'pe lezu në ashta. Po. Cile është ana morale e storis? Qfar ki kuptuar nga kjo? Jo, s'kom kuptuar. Po, jo. Jo. Jo me kuptu, s'kom kuptu. Gjadim kështu pjesë storin. Aha, interesant.